Cili duhet më shumë, nuse e djalit apo dhëndri? Varet se sillesh. Nëse dhëndri sillet mirë, është çon në shtëpisë. Nëse nusja sillet mirë, goca shtëpisë. Nëse dhëndri është idiot, atëherë si i bi, RK. RK. Po, dhëndri besoj. Sa? Sepse të kam. Ti e dhën ndër vet? Jo, të kam marr vajzën. Ajo që të kam marr djalin, ta mori djalin. Kurse ai që i ke dhënë vajzën, i ke dhënë vajzën. Ai që si do njësoj kotësh. Nusja e djalit ka prioritet, nusja. Po e djalit pa tjetër, se nuset e tjera të mira janë. Po dhëndri? Edhe dhëndri, respekt për dhëndri. Nusja e djalit normalisht duhet më shumë. Sa? Pse e ke në shtëpi? Allahu e di. Ja la. Varet nga të dy. Nusja e djalit. Pse nusja e djalit? Sepse është, gjinia femërore është më e mirë. Më mirë nusja e djalit. Nusja e djalit? Po dhëndri? Edhe dhëndri është shumë i mirë. Po pse është gjithmonë pak më njanë dhëndri, në çdo familje shqiptare? Jo, njerëzit duhet ta respektojnë më shumë dhëndrin, se është të pastron shtëpinë dhëndri.